Memri Krasniqi. Memri Krasniqi për ose kryetari i Partisë Demokratike, për kundërshtarët e tij politik, ose rivalët e tij politik, ka tregu në zgjedhjet lokale që i patëm, që dul Partia Demokratike fitus, ju ka tregu kundërshtarëve politik që ju del dardhë me beshti, mund të gjithë. E mirë kjo. Poj me fotografin tjetër. Edhe kjo i ka hangër qërshia. A i ka hangër qërshia. E keni pa në shumë studio televizive duke full kunder Albin Kurtit që nuk do të bashkëpunoj me Albin Kurtin. Sot bashkëpunon me Albin Kurtin. E keni pa në shumë studio televizive ku thot që ka deponu dosjen në hangë gjykatën speciale dhe thot nuk kam deponu, kështu që i ka hangër qërshia të moti. I ka hangër qërshia të si pas të e.